Ruajini privatësinë tuaj. Mendoni para se të dilni në demonstrata. Motra dhe vëllezër, përpara se sa të merrni pjesë në një demonstrat, mendohuni me kujdes, mendohuni mirë për një aspekt që shpesh nënvlerësohet nga njerëzit e rinj, njerëzit naiv. Në kohën e rrjeteve sociale dhe të telefonave inteligjent, pothuajse çdo tubim publik fotografohet, filmohet nga dhjetra apo qindra persona që kanë dhe qëllime të mira, por nganjëherë dhe jo të mira. Fotot dhe videot mund të publikohen brenda disa minutash në Instagram, TikTok apo platformat të tjera të rrjeteve sociale, ku më pas shpërndahen pa asnjë lloj kontrolli. Pasi një imazh del në internet, është pothuajse pamundur që të fshihet plotësisht. Ky është kërcënimi më i madh për rinin sot. Prandaj kushdo që merr pjesë në një protestë, duhet të jetë i vetëdijshëm se fytyra e tij ose fytyra e saj mund të shfaqet në media, në rrjetet sociale, në media të huaja që nuk ja duan të mirën Shqipërisë, sidomos mediat greke dhe serbe. Këto materiale mund të shihen nga punëdhënësit, gjithashtu kolegët, klientët, të afërmit, familja, persona të tjerë që ju njohin ose që duan të lidhen me ju. Nuk bëhet fjalë për të kufizuar të drejtën e askujt, për të shprehur bindjet e veta. E drejta për tubim dhe protestë është një nga liritë themelore të çdo shoqërie demokratike. Megjithatë, çdo qytetar duhet marrë pjesë në vendime të informuara dhe të kuptojë pasojat e mundshme të ekspozimit të tij ose të saj në publik. Privatësia është një pasuri e paçmuar. Ajo ndërtohet për vite me radhë, por mund të cënohet brenda pak çastesh nga një fotografi apo një video që qarkullon pa kontroll. Për këtë arsye, përpara se sa të merrni pjesë në çdo aktivitet publik, pyesni veten nëse ne jeni të gatshëm që imazhi juaj të bëhet publik dhe të mbetet i depërtueshëm nga njerëz të panjohur dashakeqës për një kohë të gjatë. Kujdesuni për privatësinë tuaj, informohuni për rreziqet dhe ekspozimin në internet për një kohë të pacaktuar dhe merrni vendimet përgjegjëse për çdo gjë që bëni, sepse mund të dëmtoni veten dhe të afërmit tuaj. Në epokën digjitale, mbrojtja e të dhënave personale dhe imazhit tuaj është po aq e rëndësishme sa çdo e drejtë tjetër qytetare. Ju përshëndes me gjithë zemër, studenti dhjetorit.